Cilat kanë qenë marrëdhënia që ju keni pasur me Partinë Demokratike nga 2013-ta edhe deri në 2023-shin? E bëj këtë pyetje sepse ju garoni dhe keni mbështetjen e PDU-s. Po përpara se të shkonit tek PDU-ja për të kërkuar këtë lloj bashkëpunimi dhe marrëveshje, menduat që mund t'i ofroheshit si kandidate? Apo mund të ishit një nga kandidatet e primareve të Partisë Demokratike? Cili ka qenë raporti që ju keni pas me këtë forcë politike gjatë kohës së drejtimit të Lulzim Bashës, por edhe këto një vit e gjysë le të themi që është rithemelimi? Pa diskutim, vullneti im ka qenë që t'jem pjesë edhe e kontributit në opozitë, madje unë si shumë kolegë të mi, ne kemi provuar dhe kemi kontribuar në një opozitë shumë më të vështirë dhe shumë ekstremet, PD-s në vitet 97-2005 dhe opozita e mbas 2013-s mund t'juhet shpesh edhe një opozitë luksi në mënyrën se si e ka bërë leadershipi ose e ka drejtuar leadershipi PD-s e i kësaj periudhe edhe aksionin edhe sjelljen opozitare, jam përpjekur që të përfshihem edhe në raundet caktuara kur jam bërë zgjedhje për strukturat drejtuese të Partisë Demokratike, por asnjëherë nuk gjeta akses, asnjëherë nuk gjeta mbështetje. Ishin dyert të mbyllura? Ishin dyert të mbyllura. PD-ja provoi që gjithmonë e më shumë të kurr si forcë politike, gjithmonë e më shumë u bë përjashtuese, dyert gjithmonë e më shumë u mbyllën, sidomos për ne politikan karriere që kemi investuar në vite, jo vetëm politikën shqiptare tërsi, por edhe në Partinë Demokratike në veçanti, unë bashkë me kolegë tjerë kemi bërë betejë shumë të forta për Partinë Demokratike, po betejë që na kanë nxjerrë fitues dhe me gjithë këtë kapital politik dhe elektoral që edhe unë personalisht e kam pasur dhe e kam investuar në PD, ne nuk jetëm më hapësira dhe akses për të vazhduar për të dhënë kontributin brenda PD-s.